Në Shqipëri janë dy pole politike, po krijohet një pol i tretë. Ç'na duhet në fund fundit? E bëj këtë pyetje sepse nëse i referohemi Shtetet Bashkuara të Amerikës, që janë superfuqi, kanë dy pole. Ç'i duan Shqipërisë tre pole apo që të thonë pastaj Shqipëria ka tre pole? O nene, o nene, o nene. Muhabet polesh. Muhabet polesh që jo rëntika, po këta e ka kandidatis popullin, ndërto pole le popullin grob. Shqipëria shëfrushi rushi e piqet, o ne. Shëfrushi rushi e piqet. Se kujtë se vje legu kolaj. Ti thosh më mi me dy pole apo me tre? Me dy, me qa tre. Kujtë që fillit, ashtë politika fillimi do të gri. I vjene dhe pahat, me lo pahat, me shat. Jo, më më mirë tre pole sa të zhjen me shëshojt lej, më zhjen me shëshojt për ndaje shërën, bëhen tre pole. E në të bori lulli, se lulli nuk është delikisht. Nuk është delikisht? Nuk është delikisht lulli. Respekt. Kurse më i mirë ka gjithë është ai Alibeja. Shiko, Amerika është superfuqi, ka dy pole. Ne që na duhen tre? Ne tre në s'kemi që i dumë. S'kemi që i dumë? Apo, si dhujtë? Po me një mendim, kjo është me një... Po. Më mirë dy pole apo tre pole? Ma mi 4 dhe ishin, për këte... Pse 4? Kur në fakt Amerika që është super fuqi ka 2? Pse 3? Po më kam qenë vetë paleti, 188 në Amerikë, me tullë 15. Shukë, nuk është si puna Amerikës e këtu, për ka që gjoha për i përpusa, për i ashua dhe të qatë. Për të vërtet është në fakt. Po të, që do ma ka? Pse ka mund zë Amerika që është super fuqi ka vetëm 2 pole? Po të 2 e 3 në the, 2, si Amerika dhe ne. Po ne duke se përpojme me 3 pole? Nuk vëshin tre pole. Një poli tret është i shëndetshëm. Një poli tret. Sepse marrin ekuilibra. Po ka vend komën një poli tret mes dy poleve tjera? Po do krijohet për të mirën e punës, thonë. Hapen ato dy. Hapen në mes poli. Na, ashtu krijohet një poli tret domethënë. Po themi poli tret. Përplasen ato krijojnë xixa? Ato gjithmonë përplasen. Mirë është të përplasen. Mirë është sepse i shërben, është i shëndetshëm, më thënë, i shërben të mirës publike, edhe shoqërisë tonë i shërben kjo lloj poli. Pra, ju thoni që Shqipëria ka nevojë për tre pole. Ka nevojë. Po krijohet një poli tret në Shqipëri, tre pole. Me 100 kurva. Po pse? Po kurva janë. Pse në tre? Apo që thonë pastaj Shqipëria ka tre pole? Tregoj një në plenumin e fundit kur la pushtetin Ramiz Alia, tha ashtu: "Baballarët e ti ne i kena vrarë, i kena pushkatue, ne i kena ekonominë e magazinat, i morën ato, edhe i formoi Ramiz Alia, këto dy parti. Këto janë parti komuniste, kriminelat, lidhur me madhjen, nuk kam ma kriminale, 990 herë ma kriminale se të nëmërhoqës. 990 herë. E dhe jetë bon shumë pole, këto kanë uzurpu e ekonomi, këto kanë punu, këto kanë uzurpu ato oligardët. Po ka u bunë anë, vetë i bunë i oligardët, ato kanë arë me patollet grishë më zodi. Pra në këtu nuk pregullohet kjo punë. Tu i ka uzurbu e dirama me telefona, me gazetare, me gjitha, edhe ashtë i parull për në qorrat e ahorat. Në e na qorra, merna me hora.